elektrike, lufta Rusi-Ukrainë, normalisht kanë bërë që të ketë edhe rritje të çmimeve për shumë artikuj. Kjo ka ndikuar që të kemi edhe inflacion. Në këtë situata është më se nevojshëm planifikimi financiar dhe për të diskutuar për financat, planifikimin e tyre, kemi të ftuar profesor Medaina Shani, cili është edhe dekani Fakultetit e Ekonomisë në Kolegjin AB, që gjithë ta mirëpresim e njëherë. Mirëse vini. Profesor, përshëndetje, mirëserdhet. Në atësi që ju kemi si fillu ditën. Faleminderit. Mirë, ne këtë vetë akademike kemi fillu qysh dje. Shfrytëzoj rastin që të gjithë studentëve të kolegjit AB ju dëshiroj një vetë të mbar akademik dhe ju dëshiroj studimet të mira në zhvillimin e aftësive të tyre për të armën e tyre më të mirë. Patjetër, edhe ne ju urojmë suksese, po është edhe punë të mbar, duke qenë se keni filluar tashmë dhe rreshtë një vit i mbar. Ndërkohë, apo shtohet numri i studentëve që po interesojnë drejt financave, duke qenë se edhe koha që ka ardhur duket se njerëzit po fillojnë po të interesohen më tepër për këtë. Fillimisht në kolegjin AB, ne në Fakultetin Ekonomik kemi 30 rritjes, për dalim nga institucionet publike të cilat kanë 30 rënjes. Kjo është gjithmonë duke u bazu në cilësinë e mësimdhënies që ofron kolegji AB dhe gjithashtu edhe stafi akademik i Fakultetit Ekonomik. Dhe sot të rinjt, duke pas parasysh që jemi në një trend të teknologjisë informative, ata zakonisht i marrin edhe informacionet nëpërmjet kolegëve të tyre, të cilët kanë studiuar më herët të afërmet të tyre dhe mundësinë të cilat i ofron kolegji AB janë të shumta, si në aspektin e praktikës së studentëve, në punësimin e tyre, ku kemi një numër mjaft të lartë të studentëve të cilët punësohen, sa që e kemi rastin me përmend që vazhdimisht si rezultati marrëveshjeve të cilat i kemi me korporatat e ndryshme si fakultet, kemi kërkesë aq të shumë sa që për punëtor të rinj, ne si fakultet i kemi ofruar dhe ka mjaft shumë kërkesa sepse edhe të gjithë studentët e kolegjit AB po tregojnë rezultatet e mira në punë dhe ne jemi falënderues ndaj tyre sepse ajo është edhe një lloj marketingu që e bëjnë në sektorin e punës sepse kemi mjaft shumë që janë të punësuar, sa që çdo kund ku dal shoh studentë me të cilët janë në pozita edhe menageriale, po edhe në pozita të tjetër. Në fund të fundit, kjo është pastaj e rëndësishme. Ndërkohë, ne siç e thamë prej fillim, do ndalim pak të ky planifikimi financiar, që është shumë i rëndësishëm, sidomos këto kohë krize që jetojmë, apo jo. Si është situata në Kosovë, sa i përket këti aspekti, dhe sa e rëndësishëm është planifikimi financiar? Po, planifikimi financiar është baza e çdo ekonomie. Sepse as një zhvillim ekonomik, as gjë në jetën e përditshme nuk mund të bëhet pa një planifikim financiar të mirë. Unë e kujtoj para 3 muajve kam qenë këtu në emisionin Kontekst dhe pa ta paralajmëru që do të kemi në muajin shtator një inflacion mjaft të lartë, sa që faza e inflacionit është në një nivel mjaft të lartë, sidomos në Kosovë, sepse dhe është një proces i pa kontrolu. Kjo gjithmonë duke u bazu në tregun evropian, sot e kemi për shembull në nivel të vendit, e kemi mbi 25% që është duke shku në Kosovë. Mirë po, të pjesa e aftësisë blerëse, po thuaj se ka shku deri në 60% të shporta kryesore familjare. Kjo përqindje ma e vogël vjen si rezultat i disa artikujve të ndryshëm të cilët ndikojnë në zvoglimin e përqindjes e inflacionit, sepse nëse ne e masim produktet bazë të cilat i ka se cila ekonomi familjare, dhe mund ka shku rritja deri në 60%. Nëse e marrëm për bazë një krahasim me vitin para prak, ne kemi të thotë nëse ne i kem pas, sepse këto duhet të asharojmë edhe për qytetarët, që ta di, nëse ne i kem pas një produkt që kemi pas mundësi aftësi bletë se 100 euro, me bletë tani kemi do më honë 40 euro, sepse 60% i ka marrë inflacioni.
edhe qeveria e Kosovës në këtë aspekt do thotë kanë diku që mos me e marrë disa masa të cilat do duhet i merte në zvoglimin e kësaj përqindje edhe të rritjes e afsis blirëse të qytetarve. Sepse në vendet në të cilat ekonomia është e zhvilluar, me njëherë në fazat e inflacionit bëhet edhe intervenimi i shtetit në ekonomi, kështu që të ne në Kosovë nuk po kemi ndo një iniciativ të tilë, dhe kjo përreflekton edhe të shporta familjare që edhe të ikja e të rinjëve, sepse nuk po shohim perspektivë në vendin tonë. Prandaj, këto janë disa masa të cilat duhet i ndërmerë qeveria më seriozisht, sepse nëse ne marrim bilancin bankar të buxhetit të shtetit, ne i kemi dikun rreth bazë të dhënave të fundit të Bankës Qendrore të Kosovës, ne i kemi një buxhet prej 800 milion të pashfrytëzuar, kemi, do thot, investimet kapitale të cilat janë ngecje, dikun një në asnjë qeveri nuk ka ndodhur që investimet kapitale ri ne jemi në muajin tetor, ndërsa buxheti për ato investime të jetë rreth 10% i shfrytëzuar, 90% i pashfrytëzuar, saqë janë tregues mjaft negativ për ekonomi. Nëse ne i kemi 800 milion dhe kemi një inflacion prej 30%, do të thonë shteti ka humbur dikun rreth 240 milion dhe këto me 240 milion çdo vit më herët janë ndërtuar autostrada të ndryshme, mirë po të ne kemi ngecje në këtë aspekt. Prandaj edhe në Kosovë, planifikimi financiar është jo mirë i analizum, po e marëm edhe nga ekonomitë familjare që nuk bojnë plan mirë fillt financiar, sepse gjithmonë dështojnë të planifikimi financiar. Pse dështojnë? Se i marëm për bazë kryesisht vetëm anët kryesore, dhe kur djenë nuk i bojnë kostët, nuk i analizojnë mirë kostët të cilat kanë me ndodhë, dhe në këtë aspekt, dhe të thotë, vinë të rritë të dështimi i planifikimit financiar dhe gjithmonë po jemi minus, në fund të muaj. Cili dhe të ishte modeli i duhur i një planifikimi financiar? Po planifikimi... Në kohën që po jetojmë tani? Po, në kohën që po jetojmë tani, se cila ekonomi familjare, se cila ndërmarje, për me bo një plan, fillimisht do të me ditë se cilat janë shpenzimet, të cilat kanë me ndodhë. Prandaj, shpenzimet duhet të analizohen fillimisht, të përcaktohen vlera, sepse se cila familje e din se so ka me shpenzu për rrymë, so ka me shpenzu për ujë, so ka me shpenzu për gjërat ushqimore të cilat i shpenzan, edhe ta bëj një plan të vetin. Pastaj, duhet mbi bazën e shpenzimeve të analizoj se so do të ketë të hyra mujore, gjithmonë të ashtë në kohën e inflacionit, këtyre gjërave ushqimore duhet mi avrit një 10%, sepse nga muaj në muaj po kemi levizje të çmimeve, dhe për me pas një plan financiar më të mirë. Shumica e ekonomive familjare sot janë edhe në përkredi, dhe pashtu duhet të analizohet edhe pjesa e kredis që do të paguajnë, duke i marë për bazë edhe këto shpenzimet tjera mujore, që ta ketë një plan të mirë. Po ashtu kemi shumë bizneset të cilat dështojnë si rezultat i mos planifikimit të mirë financiar. Kemi shembuj të shumët në Kosovë, sepse zakonisht disa bizneset të cilat nuk kanë përvoj të mjaftushme, ato e marim për bazë edhe analizojnë fitimin vetëm në pjesën se so për e blerë dhe so për e shesë. Diferencen me shmimit qitjes dhe blerës e konsiderojnë fitim. Ajë nuk është fitim, sepse ne edhe studentëve në fakultetin ekonomik ju spjegojmë dhe thotë që pas marzës bruto, quhet marzëa bruto, i kemi edhe shpenzimet tjera, të cilat duhet të analizohen, shpenzimet e pagave të punëtorve, të gjitha shpenzimet tjera operative, pas taj tatimet të cilat duhet i paguajmë, dhe në fund e kemi një fitim neto, pra nuk është gjithë shka në mes të diferencës që e blinë dhe e shetë. Pra, kjo është një planifikim i duhur që duhet të bëjë se cili biznes, se cili ekonomi familjare, sepse ne, po ashtu në lëndën e planifikimit financiar, kjo mësohet në menajmentin financiar, që i kanë të gjithë studentët në fakultetin ekonomik, në nivelin bachelor, po edhe në nivelin master, kur bëjnë analiza më të larta, sepse studentët e nivelit master marrin një huri më të avancuara, dhe në këtë drejtim, ne i kemi, dhe thotë, masterin në banka dhe financa dhe në masterin në kontabilitet auditim, ku i trajtojmë në mënyrë më detale këto elementet të cilat
janë të rëndësishme për planifikimin financiar. Normalisht, dhe janë më të përgatitur pastaj për të ardhmen e tyre. Ndërko, duke qënë se jemi nga fundi, një pytje po shumë shkurt, përmendem pak masat nga qeveria e Kosovës, të cilën nuk janë marrë deri më tani, le themi për ta zbutur këtë situatë. Më konkretisht, çfar masa sugjerohet ose duhet t'i marrë qeveria për ta zbutur këtë? Po, masat të cilat duhet t'i marrë qeveria, duhet të analizoj dhe thot pjesën, me qenë se kemi ngeci në investime kapitale, dhe thot nëse s'mundet qeveria me kontrolu inflacionin, mund të rrit aftësin blerëzve të qytetarve, dhe do të ndikonte në rritje më të madhe të ekonomive familjare për aftësin blerëzve, sepse këtu do të merë për bazë shambull me kriju një moratorium të pjesa e të vëshës, duhet që në dogon të liroj të gjitha bizneset të cilat importojnë modra për pjesën e dogonës, pjesën e të vëshës, deri të një stabilizim i ri, sepse kjo po shihet që nëse ne për një produkt se cila ndërmarje merë dikun pagun 10% dogona, 18% të vëshë, boj 28%, nëse brenda 3 muajve apo 4 muajve qeveria i prolongon këtu të hyra publike të cilat i realizon nga bugjeti shtetit, ajo do të kishte mundësi që të arritë aftësin blerëse për 28% në Kosovë. Mundemi me marë shambull qmimet të avancë dhe cilat ja kam vendosë derivateve të naftës. Dhe këto qmimet do të duhet që ti përcaktonte edhe për produktet elementare të cilat janë të nevojshme për një ekonomi familjare. Prandaj, zvoglimi të hyrave publike do të ndikonte në arritjen e aftësisë blerëse të qytetarëve të Kosovës dhe në zvoglimin e kostës për ekonomitë familjare. Ndërkohë tha që e kishit parashikuar që në shtator do të kemi një situatë të tillë, tani kur do mund të qetësohet kjo situata? Kjo është një, do me thonë, në basë e ekonomisë botërore, që është duke krejtë në varet, do thot nga lufta në Ukrajinë dhe Rusi, dhe masat sot e kemi do thot një rritje të dolarit, do thot paramendone, pas so viteve, dolari është më i lartë se so euro. Prandaj, kjo është një politikë e cila është duke u zhvillu në tregun botëror, dhe nëse shkojmë këtë trend që është duke ecur, do të thotë ekonomia botërore, ne do të kemi edhe më tutje rritje të inflacionit, nëse nuk fillojnë, do të thotë vendet e bashkimit evropian me ndërmarë masat të reja, sepse të shfrytëzimit të rezervave shtetërore, dhe masave tjera stimuluse, sepse është diskutu edhe në bashkimin evropian çmimi tavani energjisë, që do të ndikonte po ashtu në një ullje paka shumë të inflacionit. Urojm shumë që të rregullohet kjo situatë, sepse normalisht është shqetësuese. Është shqetësuese. Për vendet, po sidomos për vendet tona që ndoshta nuk janë dashë të zhvilluara ekonomikisht. Faleminderit shumë që erdhe këtu.